editoriali i koha jon. U jam nga ta që marrë përgjësi, do të bëj fushatën në gjithë Shqipërinë. Që gjë vendimi kryeministrit dhe i kryesisë Partisë Socialiste ishte për të bërë një fushatë sa më modeste, madje edhe ato fonde që nga KQZ si partia më e madhe, ti i kthejmë në komunitet, lëmë një gjurmë. Fondi që do të shpërndahet për partitë politike është edhe një 345 milion. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot ndau zyrtarisht fondet për partitë politike në zgjedhjet e 14 majit. Gjysmën e kret fondit e përlau Partia Socialiste, por çuditërisht, edhe pse nuk është regjistruar me kandidat në të gjitha bashkitë e vendit, Partia Demokratike komanduar nga Enkeleda Libeaj mori 1 milion dollar për t'i shpenzuar për 30 ditë. E ndërkohë Sali Berisha nuk mori asnjë lek dhe Ilir Meta mori ato para që i takojnë në raport me votat. E pavarësisht se Sali Berisha ka vendosur kandidat në të gjitha bashkitë e vendit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk i dha asgjë, se nuk e njeh atë si parti politike. Dhe ato parti politike të cilat nuk e kanë depozituar raportin brenda datës 31 mars nuk përfitojnë financim. E kurse nga ana tjetër Partia Demokratike Vulës, e cila nga 61 bashki ka vendosur vetëm 11 bashki kandidat për krye bashkiak, mori pothuajse gjysmën e fondit të KQZ-s. Pra me pak fjalë, 1 milion dollar nga taksat e shqiptarëve u kaluan sot këtyre që kanë vulën, por që nuk kanë parti. Kjo është vetëm e padrejtë, por shtrohet pyetja se si do t'i përdorin këto 1 milion dollar për 30 ditë. Apo mos vall do t'i shpërndaj me faktura fiktive se gjoja kaq edhe aq kushton një sallë me njerëz dhe kaq edhe aq shkojnë për naftë për makinat dhe afishet elektorale. Pak a shumë i takon rreth 100 mijë dollar çdo kandidati që të harxhoj në takimet me njerëz, donse nuk i takon njerëj. Kjo është e padrejtë dhe duhet hetuar nga organet e drejtësisë pas datës 15 maj se si do të përdoren 1 milion dollar e taksa paguesve shqiptar. Është bërë traditë që në fushata elektorale të hidhet para e zezë nga kandidatët dhe partitë për të marrë votat e natyrisht mandate e përfaqësimi. Kjo gjë është kritikuar fort nga të huajt, por dhe nga Vecpak, që në këtë rast ka caktuar prokuror të veçantë për të ndjekur fushatën e zgjedhjeve. Para e zezë është kriminale dhe duhet ndëshkuar, por në këtë rast ku 1 milion dollar që duken si para e pastër, përsëri ka nevojë të hetohet se si do të shpenzohen gjatë këtyre 30 ditëve. Nuk ka njëri në Shqipëri që e pranon se t'i japësh 1 milion dollar një partie që nuk ekziston dhe të mos dyshosh se këto para do të futen në xhepa personal dhe jo për fushat. Unë jam nga ata që marr përgjegjësi në drejtim të partisë tashmë certifikuar me vendim gjykate apo edhe me atë të KQZ-s. Unë do të bëj, sepse jam i detyruar në këtë pozicion, do të bëj fushatën në gjithë Shqipërinë. E kështu që pyetja shtrohet, për çfarë do t'i përdori këto para kjo parti që nuk ka as antarësi? Editoriali Koha Jonë.